Të dashur të rëshiku së televizionit të shqiptarve të Amerikës, për shëndetje fillojmë këtu me mënton informative. E mbëllëm për dësha. Edi Rama ka humbur një mundësi për të përdikuar, se edhe kur është ke ligjin këte e bën për qëllimet mira. Ministre Arsimit më pas a i vetë kanë serviru një sër alibish për të justifikua liqëmërin e mbëllës e shkollove të rjetet gullen në vendë. Donse, Pretendime të tyre për shqitje godinës apo shvendosi institucioneve arsimore në adresat të tjera janë hedhur gjitha poshtë nga e prekur. Të gjithë në Shqipëri e din se qeveria shqiptare po zbaton një urdër të autokratit turk, vëllajt, recep të hip Erdogan. Në janartë të vitim 2021, kur mediat e regjimit të tiranës e bilin daudhëve, të pritjes madhështore që presidenti Turk po i bën të Ramës, pas kësaj feste në oborin e palatit sultanit, fshish këputja e Shqipëris nga linja e qëndrime përëndimore për, për gulenistat të rolin e tyrë në grushtën e shtetën Turqi. Ne bashkë me autoritetet shqiptare dakordoemi që organizata terroriste feto për për një këtësenim për dy vëndet do Erdogan duke e folur për këra Ramës, i cili asë nuk pip për të kundështuar këtë tesë. Fiksë. Një vit më pas, kur i ktheu vizita në Tiranë për të inauguruar xhamin e Tembeut, duke folur përpara parlamentit shqiptar, autokrati turk rriti dozën në kërcënimeve. A i tha hapur se spastrimi gujlenistëve në rësim, shëndëci dhe në komunitetin mëslimane është para kusht për vazhdimin e partneritetit strategjik që ata nëshkruar në vitin 2013. Duke folur edhe në këte emër, edhe në emër të vetë Ramës në kratë të tjerë do kanë ka saksionuar se dy shtetet kanë qëndrim të njejt dhe i tiketojnë si terrorist në djekësit e Fedula Gulenit. Kuministri ynë nuk nëzori këmën nga rrethi, a i miratoj këtë qëndrim ashtu si kurse kishtë në bërë të gjithë antarët e qeverisën ti me prej ashtim të ditë mirë bushatit i ci në vidin 2018 i akteo publikisht kërkesën omologu të vetë turk Qavushoglu që praj sa kohë, ministra tanë nuk kanë bërë asë, asë këtësim që kur gjendën për para absurditetetve të tila, të rështohen për krasë që bërë asë a vendet të tjera të përëndimit që nuk i besojnë për rallave të regjimit tur për grushtin e shtetit të organizuar nga gulenistët, ma di japin atyre strehim kundër një autokrati që i persekuton dhe i përgosë. Pra, linja zyrtare e rlindjes në pushtet e konsideron feton një organizat terroriste dhe është e binur njësoj si militantët në trush klarë të Erdoganit se ata që ndrojnë pas grushtit të shtetit duke përligjur për ndjekin e tyre. Por e të ku pranon se gulenistët janë terroristë, ku nuk e në kundështon Erdoganin që i thot në sy, se dy vandet ishojnë ata si kërcenim që kuptim ka e strada me mbyllje e shkollave për ndushim adrese? Ku shë beson këta? Pse duhet që ramat gënjej ajqë trash, pas të vendimi kërkohet një qëllim tjetër nga i vërtetit dhe bombardohet publiku me lajme të rema dhe teori konspiracionit të kryministri. Teori konspiracionit? Ska zgjët tjil dhe asë qëllim tjetër përvesë patimit para bartë të ligjit me rasin e heqës një licenca shkollës i plotë të tjerë më parë shkruar në ama në një postim në tujipër. Po pse kjo? Pse pikërisht tani ku ke filluar viti shkollor? <gjë> tu ke ditur se kjo fabël nuk ka për dihet, ai mund përdorë të arsyen shtetërore në interes të madh për të përligjur këtë mëkat të shkelet të ligjit. Por e quajti këtë pikërisht si teori konspirative, kështu ku nuk i leverdis. Ai mund të justifikojë duke thënë se uh, Ky qmimi që çmimi që shqiptar duhet i paguonin raisit turk për rindërtimin e pallateve të shëmbura nga tërmeti, për vaksinat apo për gjashtë dronat që do të marrë. Para sa mund të justifikohet krimi i lënës fëmijëve pa klasa në mes shtatorit, ai mund të arsyetohej me ruetjen e dhimbshme të një partneri strategjik që është gjendur gjithmonë shqiptare. Rëthanat në pëjtë besojnë se jemi siel për balë një të tjilë të njësur nga situata jashtë sferës batimit të ligjit të cilat nuk lidhen me arsimin, thanë sot drejtusit e këti institucioni, por që vetë disi e më hon. Pra alibia ti që a ishtë në veriqme, a panale, sepse ajo yshtë e vetëm nga interesi me skim personalë kur i duhet për vete të presë muqaj apo afganët që i kërkojnë Amerikanët, e dirama propagandonës është mija shqiptarit është e miku të e zotin, ndërsa kur vlau i kërkon të ekstradoj ata që kërcojnë nga dënimi me vdekje, apo të përzën mësusi që kanë edukuar brezat të tërë shqiptarës, a i tartonë ato si folenë e djallit të tërtoganit. Pra ndaj në nga gjithë vëndet e botës e lirë, ne imë shëndruar një tokë persekutimi nga ta që konsiderojnë terroristët e fetosë. Rama mohon se mbyllja e Kolegjit Turk me Met Akif ka lidhje me Erdoganin dhe gënjen trash se këto janë gënjeshtra dhe teori konspiracioni. Po po, tjetër ashtu se Tiranë na thoni, a është organizata feto terroriste apo jo? Shëdo. Feto. Çfarë është? Vën 23 shtator nxënësit e Kolegjit të me Met Akif protestuan kundër vendimit të qeverisë së 22 shtatorit për mbyllën e këti institucioni. Urdhën Ministri të Tarsimit është kundështuar edhe nga opozita, e cila që jetë një argument më tepër, për të dë dënon aktin e diramos, ku nuk është duke ndërtuar për Vucicin, është duke shëmbur për Erdoganin, tha Albana Vokshi. Me gjitha të këtu ka disha, diska që nuk shkon, fakti që këvendim vjen të rama ndodhen në New York, ku zhvillohet asamblehe e përgjithme në kombët e pashkuara, dhe aty takohen të gjithë të gjith e shtetëve me njëri tjetëri, ndoshta, Komunistit të Rama mund të jetë kushtëzuar një takim me presidentin Erdogan me një vendim të tilë se ndryshe. Nuk mund të shpegohet që një vendim kaq arbitrar, i njën pak ati të qëndrimit të zëndëvës kërëministrës, se si në doli kjo shkolla turke si një mister. Vërtet, mister, një shkollë që ka marë medalje, e të rinjë shqiptarë kanë kultivuar arsimin, është me rëndë shvendosja e një problemit të brëndshëm që ka Turqia në teritorin shqiptarë. Shqipëria nuk ka pse të bëhet barca e një lufte politike të brendshme që zhvillohet në Turqi. Ne jemi një vend sovran, jemi të interesuar për marrëdhënie shumë miqësore me Turqinë dhe këto marrëdhënie shtrihen përtej kryeministit Rama dhe përtej presidentit Erdogan. Misia shtrihet në popujve dhe vendeve, ka një trashëgimi e do të, të, të vazhdojë. Ky moment për për një pik goditje në këto marrëdhënie. Për ekspertën në marrëdhënieve ndërkombëtare, Sulali, kjo është pasoj e personalizimit të mardhënjeve nga ana e kërministri shqiptar. Rama, filloj flirtin e partë vendosës e një mardhënje personalit me presidentin Erdogan, duke i përdëm mardhënjeve me së dy vëndeve. Filimisht a i kopjoj një motot politikës i ashtë Turke, zero probleme me fëqinje dhe tjetë se sa zero probleme ka Turqia me Greqinë sot. Dëpse mënyra si është artikuluar kjo politikë për Turqinë Turqinës, krejtë ndryshme nga jo që ka rëthon Shqiprinë. Më pas kemi një intensifikim të raporteve Rama Erdogan. Të pritja tani, kur të dal një meme. E mbyllën, pa disha. Uh, Mashallah? Apo mazala? Të dashur të leshikues dhe televizionit të shqiptarve të Amerikës, ne këtu i dhanë fund me mosonë informative. Do të takojmi në misionet të tjera.